Dy javë afat kanë policët për të treguar vetë pas tërtin ose jo të figurës së tyre. Muhamet Rumbullaku ka firmosur një urdhër për miratimin e formularit të vetë deklarimit. Brenda kësaj kohe, se cili punonjës policie, duhet të tregojnë nëse ka qënë apo jo i dënuar më parë, ka tentuar apo jo të nxjerrë informacion të klasifikuar, është hetuar, gjykuar, për vepra penale në Shqipëri apo jashtë, ndaluar apo arrestuar. Më rëndësishme që vjen dhe në një situatë hetimesh mbi zbardhjen e mesazheve në Sky, është kërkesa për punonjësin e policisë, ka pasur apo jo kontakte të papërshtatshme, komunikime elektronike ose në çfarëdo lloj mënyre, tjetër takime apo komunikime të qëllimshme me persona të përfshirë në krimin organizuar. Shumica e këtyre pikave të urdhëresës janë të parashikuara edhe në ligj, por me sa duket, kreu i përgjithshëm i policisë po kërkon që përmes vetë pastrimit të shkurtoj kohën e zbulimit të elementeve që kanë shkelur ligjin. Pika e fundit në formular ka të bëjë me paratë, favore, duratat apo pasuritë të fituara me persona të përfshirë në krimin organizuar. Pas firmosjes së urdhrit, detyri i përgjithshëm i policisë së shtetit drejtues madhor, Muhamet Rumbullaku tha: "Askush që cënon besnikërinë ndaj uniformës së shenjtë të policisë së shtetit nuk do të ketë vend në strukturën e saj."